Fshati kufitar që Remi Tropojë su të rëndit pas ditë në kasajtë shtune pas i një 29 vjeqaru e ekzekutua me arëm zjarë nga një bashkë fshatari ti. Viktima është Isad Goçaj, goqaj, dërsa i vrasi se ti dyshohet se është Altin Ismaili Sufi. Si pas policis në gjarë ndodhi rrëthores 15-30 minutat e pas ditë, zëborime thanë se viktima dhe autori vrasis kanë pasur konflikte të vazhdueshme për pronat. Këto të fundit e kanë shtyra Altin Ismaili Sufin drejt krimi të rëndë duke i marrë jetën bashkë fshatari të ti, i satë goqaj. Pas në gjarë në fshatin Çeremi, i cili ndodhet në kufi me territorin e Malit të Zi. Ndërkohë, pas veprimeve të para hetimore dhe identifikimit të autorit të ngjarjes, u shpall në kërkim shtetësi Altin Ismaili Sufi për krimin. Arratia e autorit të krimit zgjati vetëm disa orë pasi Ismaili Sufi u vënë pranga nga policia, ku në cilësinë e provës materiale u sekuestrua dhe një pistolet e cila dyshohet se është arma që u përdor për vrasin e 49 vjeçarit.